Mi Roma, fillimisht dua t'ju falimderoj që keni gjetur kohë të vini këtu në galerinë e Kumanovës. Falimderoj Ministrinë e Kulturës, galerinë e Kumanovës, cila ma mundësoj që të hapë ekspozitën time të parë, ku gjithsej kam marrë me vete 23 punime të realizuara në thuajse në të gjitha teknikat. Duke filluar nga jo linogdhendje, linogravur, gjelkore that, palisje dhe litografi. Arsyeja pse kam zgjedhur qytetin e Kumanovës është sepse unë këtu ndjehem më krenar se kudo tjetër. Dhe se mendoj që në qytetin tim duhet të ketë shumë më tepër evenimente të tilla. Kur e pash publikun më bëri të ndjehem krenar dhe i falimderoj shumë që gjetën kohë për të ardhur. A të motivoj publiku që të në të ardhmen të kemi edhe ekspozita tjera personale tuaj? Sinqerisht po e them, jam mjaft i kënaqur me publikun dhe shpresoj që do të hapë edhe disa ekspozita në vende të ndryshme. Mendoj që ekspozita e radhës do të jetë në qytetin e Prishtinës, për arsye se atje kam diplomuar. Kjo ekspozitë do të zhvendoset në qytetin e Prishtinës? Po. Faleminderit. Faleminderit edhe për juve shumë.